që ka trushin, no. U e milosh. Pritëm të qëtohën e nuk vane, i këshirë mësë posilët në kosh. Ane, vlad. Hajde, ne. Hajde, vlad. Hajde, milosh. Ku je, vlad? A mujde? Qushla? Qushje? Hajde, zhav. Hajde, mi? Opaq? Kajt mirë është edhe tash këshia, nuk lëvizin me në krejt. Ka drosh, kalëzëm po shpirtin, aso në në qysh kalove, javën e kalume. Qërë e drejt me thonë, Milosh, shumë jo miknosën, edhe njerëz dhe fart ma kam pëlqyve, kështë që veç ish Allah në shko mirë. Për një me. Qysh jetë? Po të kom thonë, bre, mirë, ka drosh. A, prune? Po, ka drosh edhe nga më zgapo me më thirë në telefon, mo se më do këtë jenë gjëban guzë, është një farë ushtime interesante, nuk me marë vërë. Qa pa thonë, bre? Po, shash vjerët e nërë, edhe mësë njërët vërë në isenë, po nga bi në qofë në sozi, no. Pa, pej poste s'ku thirë, në? Pej poste s'ku mësë volë, sen, vesh e leta kime... A e prume ti? Po, që ku e kom nënë? Qikja është, da? Po, qikja, nga. Ka drosh, është e mbaq me pak. Veç pasha shpirtin, asaj kujo, në kujo, se një kështë i kujo? Flok është, nga, flok është. Po shpirtin e nësë, e ka përdor dikush? Po i pasha shpirtin e asaj nënë, po së babës të jam kush për ik nuk e ka. E ke përdor ti? Nga, mos me të rajt, njëherë, një dorë se më kone një njipe të jam, njërë të hullë se kom posta e pikër vjeti, jo martu, pina, u bona, top një dyherë veç, pashka... A, ke mënu shumë që? Jo, pas që farë të mënu mi baja. Dyherë, o... Ti e di që ne marë për shpirë të jam, edhe ku të ma pëllë që i njëzë dhe... A, për ty është ta? Po. Në guvë për ty, nga që për thamë, po është shpirë të nga, sojnë unë se s'na për i shikur, për të bërtas më së të mingosh, mere moja një njofë dhe ta dhe dhe të sotush për avaje, e nuk të pëlqej, këthema asë një bongë së të du, ose që e për e heshma mirë, mësme e pas një dinarë si të tërë. Që që po bëja në, Milosh? Për e marrë në, nëse më pëlqej në maj ma shumë, më të kalzaj. Jo, shit pëlqenti, okay. Në kalëzën mja pa, ore, rritë të marë, edhe nga pote, hajtë më së të bojnë më dhe, dhe të henë veç kja, adin kishore nuk jam me ta. Ja, ane... Hende, ojnon, hajtë allë, hajtë. Hajtë inëzë, shkati drejta. Po, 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 e, që me? O, po, në kështë kur gjo. Une, që këni e nga këtë kaloj, vishë guvani cikër, une vijem, ma. A mujte? A, po, njën? Hajtë, hinë mrena me këtë kjo shok, jam, qashtu qysh, thot, kryje punën, edhe... Milosh, e këshyre si për vete. O, po, qashtu, umërëm. Hajde, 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 hajde. Kaj për? Mirë se vjen, hajde, rratëm. E, po të emi ka drosh, pa? Po, inze. Vallohi, bre, ti ka drosh, i kom thonë dhe djolli të emi. Heqë për ishtu në senem se nuk jenë të mirë, ha? Se vallohi, morë me na pokush edhe me nikosh. Se, bre, inze? Pa, ja, bre, djolli, jam për qysh me kështër. Me na pokush, morë dhe janë zotit. Aj, se ty i be bëhat nëmë, se biznis e kjenë, ta? Si, vallohi, me dit, burri, jam ra me t'lija për i dhërri shuë. Se janë punë një t'mira me na pokush. Aj, se gollë, sa mësë mërzit e vishë këshyri, mësë me na shetikush. Rata, o. Se një me kushtet e shtira, këta mo. Aj, të një gjaj, se ty i be. Qe, ku hije? Ah, Milosh, patrujt në paske nonën.